të kanë ardhur oferta për filma. Po. Për shembull, çka ke thënë kur të kanë ardhur? Ke thënë smundem, kam koncerte, Po, jam zë. mendoj, normal, muzika është Apo prioritet. Prioritet të nëmër një për mu, kështu që unë nuk muj me lanë muzikën, ana është për të bëjtë. Girl, you're cool. You didn't scream, Këtë at që e least. bëngin si zakonisht, nëjse, të në tonë me në tutë.